Dihet që disa gjëra në fakt e marrin vlerën e vërtetë pasi i kemi humbur njëherë ato. Për shembull, lirinë e vërtetë e kuptojnë më së miri ata që ndodhen përtej mureve të qelisë. Por edhe aty gjithsesi jeta vazhdon, ë? Edhe aty madje mësohet. Dhe ne kemi parë së fundmi që janë zhvilluar atje disa orë mësimi shumë interesante. Dhe një të tillë ne do ta ndjekim pikërisht tani, e drejtuar kjo nga mësues Gjini! E shohim! Dhe me thonë, si të kini murë vesh për sot, lënda që kina, lëndë kryesore dhe me thonë për sot, o, muzika! Çfarë thot mos e na hoqi mendjen, na hoqi mo çfarë. Fol më mire, fol se e di si e si televizor bardh e zi e kur del me miza. Fol më mire. Dhe me thonë, për lëndë kryesore sot, kina muzikë. Fol më avash, fol avash, dhe njëherë, dhe njëherë. Muzikë. E, shyqyr se e morëm vesh, e morëm. Qa tha, qa tha? Po ku mora vesh gjë, po futja kata çfarë. Ma o që trunë, lale, fare nuk e merrni vesh, a? Po asnjë fjalë bre fare, ti e As njëri se merr vesh, a? Ti po e kupton ti, a? Kush une? E. Duhet me bo kurs 6 muaj me marrë vesh çfarë thotë kjo vërtet. Dhe me thonë, Po ku më lujtën mend për zoti ma e merrni vesh, as merrni vesh e burr. Hej, ju morë shetliga. Hej, ujë, qitësa, qitësa. Ja, la qitësa, da, qitësa. Qitësa, na, to, to, jo, u, to. Ta rrasa kështë me Ta dhash një të. Po e vesh to. Ftërtunq. Ftërtunq. Gjë këtu të kishim sosi. Mzika, dhe me thonë, o robi të nejt më i bukur. Mos u drejto nga mua fare, thuaja Po. këtyre, s'marr vesh gjë unë. E, është njeriu të Ha. ki qëndruar mirë dhe bukur, Ka dalë mos të unull shumë se jem burg. edhe ja vishdo. Ala, ala, ambulanca. Zema ime ose mote. E, si kështu, dhe me thonë, si puna saj reklamës ka më qeja, zlonga. Po ti thuj mër da e bje i shkurt, këtë orë kena se nën hoxh. Shumë mirë. I shkurt? Me pëlqen, interesante, dhe me thonë, nxika o i llojt lande, si ja kërkosh pajrti repit kulturuar. A kuptot? Dhe me thonë, hakri, si Që ke dëgj pas e sore, ha, që ke dëgj. Dhe mënyrë të folëri. Dhe me thonë, qa i kërkosh pajrti repit e kulturuar? Pilaf! Indi, kapa, kapa! Qa i kërkosh pajrti repit kulturuar? Po arma edhe drogë. Nina, Ha. qa i kërkosh pajrti repit kulturuar? Zjarm dhe, zjarm. Mirë, interesante. Do me thonë, muzika keqe mësosi nuk ka kuptim pa pentagramin, 5 viza. Y, po ti thuaj që do të bardhë, mos jep... Se bje larg e larg për te. Kështu e pini të bardhën ju fshatarët, ato, në tabela, hajde të ta japim në pjatë si njeri. Je, dhe me thonë, kjo pentagrami. O, A do, kupton? do kënë 5 gram së rrëtjet, po si për ja? Më kini keq kuptuar më të keq mësosi, në pentagrami nuk ka kuptim pa notat e veta. A kuptot? Kapa! Qenë të dyja këto? Po si të gardian xhepit mo janë. Je, je, këto jenë notat e në muzika s'ka kuptim pa ta shilcin magjik si e ka mësosi. Ui, pas ka çelësin ky. Me emër Çelësi se ngjelë mre, me emër Çelësi se pas ka çelësin. Ti ke çelësin? Kjo ka me Çelësin. Që do e? Duhet lart, duhet lart. Si ne duhet lart unë. Ota. Ja, mos të vis. Mos të vis, mos të vis, mos të vis. Baba, O kapo, 2000 lekë kishte, s'kishte më, çfarë kishte? baba mi Po ndaj kapa, ato. shilci e të kishim mësusi, qelci i sëlit, hajde bëj shilcin do kam mësosi te. Ha, që? Ik, vande, ik. Po, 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 po. Që të sot? Kapo, në nëro, ha? Po ja, Ke të ty bëj kena një shpresat. të bëj një kyç këtu tash edhe ja, ç'ti bëj më shumë, ja. Po kjo shilci e lëkur? O Nina, Po qa bo, ma valla? Shu se ti e më sjoti, shu se ti e më sjoti. Bëj shilcin e sëlit tamam, bëj shilcin tamam. Allah, boje tamam, ja. Po kjo çfarë kjo? S'pa nga pra me varë qafë, ku të mash? O shilci i sëlit, shilci i sëlit bëhet që. Ja, s'kjo o shilci i sëlit. A mu të vesh, o padosha! Ku të thë pa llash të më? Pa vesh o mësusi, ju jeni palusha, palusha, palusha. Lushi, lushi. Lushi, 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 ashtu. Keqe mësusi, që të shikina për të nu, gjithë, ka i kongë. Hakri, shumë kom, hakri. Qa Ne i ka kongë, kësi bosi sorë, më mlyti me që më burë. ne i kongë si orë muzike që kina, ne i kongë. Dakord. Me këtë këngë përshnes ninin edhe kapën. Respekte. Po kur të Mërzitu shumë në raftë Eri kërku Atje i Fal Ndonjë mu Në ndonjë A ndonjë shkuj Ball! Ti je për nej kongë, e shiu pu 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 pu. Ma mërzit mu po theme Ja, se, më, më, Çekit Dil aty, dil aty, dil aty. Kapa. Tu se ma hoqe mendjen. Ja, kështu këndohet e kërcehet, se na hoqet mendjen, na hoqet. Jo, më të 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 Po që boni Që çuna, or, Që boni e burrë, që boni më të dashur burgagji 101, që boni? Më largohen, më largohen. Ha, Më Nina. largohen, shifni si kënohet. Hajde në pozon e dyti. Nina, interesante, që konge? Do kënem atë kongën, ke morë qiften, ke dalë për gjë, ja man shoko, ja man amon. Ua, sa më pëlqen kjo dhe drejtorit të burgut s'të i këndua. Bravo. Interesante. Vetë se, ka i problem. Ho, A ke merak ta nisim ka refreni? E Ja, ke bezdi? ja, vetëm kam fiksim të bëj 3-4. Po e 3-4 ti. Ti që ma përpara se refreni fillohet. Ta marr ritmin, ta marr Mirë, ritmin. shu? Ma ritmin ti. Hec. 3, 4. E qiftja. Po! Zagari! Ja, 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 ja.